Ce să facă atunci, ce să facă? Ce să facă atunci, ce să facă atunci? Nu știu să edhe fëmiu 6 muaj në dorë. Ai është çike? Gruaja vetë fëmiu 6 muaj në dorë. Shepë kjo ishte se sa më nëse ka syze. Po ta shoh kështu. Ai dish ka se. Se kishte shprita shoh, prita shoh. Ky ishte. Ky ai është atë. Prita shoh. A ky është? A ky është? E ky, se gjum grat. Po sa kisme. Po do bëj një ove një. Ama unë po. Shiç ka patur në vendin e bodyguardëve të tjerë. Shikoj gjendje lufte ala medika përgatitur. Shikoni, me protestu, shikoni. Shikoni që bërë, vetëm shikoni për punë për pilatë. Shikoni, shikoni që bërë, shikoni. Shikoni.